ishte një kler prej nevojet. Për shembull, një farë ka vdek në tortura. Ka keni peshk mbi fundit, mësje Ernest Qoba. Mësje Ernest Qoba ka bënë sekretin më të madh, në anë një me që 60, 61, 62, ka shuguru disa meshtarë, por thjesht sa me mujtë me alën kishë dikandin, e që nesër i ditë. Me i lënë sa trashëgimi. Me i lënë sa trashëgimi, po ata ishin thjesht, ishin njerëz që nuk kishin formim, ishin pa shkolla, pa tekste, pa libra, pa biblioteka, pa ata mendet e mëdha që drejtoshin. Ishte kleri më i mirë, gjën kuptimin e keqes, në kuptimin e dhimbshëm të fjalës. Ata që kanë dalë prej gjën parë në dytë, ishin më të mirë që kishin tepru. Ata me vlerë ishin pushkatuar gjithë. Ata që kishin pas pak vite jetë, kanë vdekë në për burgje. Disa tjerë kanë vdekë gjatë kohës komunizmit.